bashkudhëtari i haxhit. Një burr ishte kthyer nga haxhi dhe po i tregonte Imam Sadikut si e kishte kaluar udhëtimin dhe për bashkudhëtarët. Ai lavdëronte shumë njërin prej tyre. Të gjithë ishin të kënaqur që po shoqëroheshin me një burr të nderuar si ai. Ai gjatë tërë kohës fali dhe lutej. Sa po mbërrinim në ndonjë shtëpi, ai shkonte në një cep, shtronte sigjatën e tij dhe fillonte të falej. Imami e pyeti: "Po, kush i bënte atëherë punët e tij? Kush përkujdesej për kafshët e tij?" Burri ju përgjigj: "Sigurisht, nderi i këtyre punëve na takonte neve. Ai ishte i zënë vetëm me punët e tij të shenjta. Atëherë, të gjithë ju qëndroni më lart se ai." U përgjigj imami: